Liridon, me ty kemi dashur të shkëpusim një moment të rëndësishëm nga karriera jote dhe ta ilustrojmë me fotografi. Çfarë ke përzgjedhur dhe çfarë thon këto? Faktikisht është e njëjta fotografi në dy sekuenca. Njëra ku ke nisur, tjetra ku ke përfunduar. Pa. Ai poshtë jam unë i pari në rangin e si i bjen ofër trajnerit. Te këmbët e trajnerit. Po. Domthonë këtu kam qenë në Kosovën e Prishtinës, në shtin moshën 12 vjeçare. Edhe kjo tjetra është se ku kam rri. Domthonë jam në Suedi, para 16 tifozëve. Edhe kjo është një diçka që ju them, asnjëherë mos u dërzoni sepse çdo njeri mund ta ketë, mund ta bëjë ndër në vetë realitet. Ta e fotografia e parë si 12 vjeçar, në atë kohë kam jetu në Barilev, sepse unë jam i Barilevs, nga komuna e Prishtinës. Edhe kisha servitje në orën 4, jam nisë gjithmonë në orën 12 për me shku në servitje, sepse nga shtëpia të stacioni autobusat i kam posë gjysëmore. Prej ku kam zbrit, deri të fusha kam posë një orë. Plus, këto për mu këthy në shpjet, dhe më onë kam posë në shtë 4 orë rrugë për me shku me orën servitje. Edhe nuk e kam posë asë babën që kam gjallë, asë babë gjyshë në Ramet Linë, nuk e kam posë futbolistë, pra kërë kush nuk më ka shty sa për këtë saj punë. Pengesa nuk kam pas për i tyme, po jo si kur sa që unë e qaj djallin teme qaj me makinë, i blej ato, pra qdo kushte. Ka pas raste që, sepse baba em, përveç që ka punu një punë në qytetit, ka qenë edhe bujk, edhe kur ka ardhë koha për me shku së tërvitë, unë i kam ndihë mu, edhe ja kam lonë shatin, si që dojnë, ja kam lonë gjyst, kur më ka ardhë koha me shku në futbol. Kështu që nuk e kam, nuk jam dërzu asë një herë, kam di që dikun do të më ri, edhe prandaj thashe edhe tajo ma herët që do kësha pas qef që do të këthejem, po me mend të sotit, sepse e di që do të kësha më ri shumë më ljarë. Por, për atë periud, so kam, në atë periud fështirë, dhe me dhone falimderin Zotin që kam ri këtu ku jam, ku kam qenë. Të fotografi, qëfar momenti janë, qëfar të kujtojnë, kur i shef? Ajo e para është sakrificë, jeshtë zakonisht e madhe vështërsi, kurse të kje dyta është shihim maksimal i futbolit. Përmbush. Po, kjo e dyta. I shikon shpesh këto momente? I shikoj edhe, prandaj, e shof të vështirë që do të, sidomos të do persona, të fëmija em, të fëmijët e do shokëve të mi, që mujnë me mri i largë, e shof me vështirësi për shkak se i kanë gjitha kushtet. Edhe në futbol, jo gjithmonë mrin ai që ka kushtet e mira. Dhe mrin ata që sakrifikojnë, ja din vlerës, sepse duhet me pranu, nështi me 50 cent, kam shku në Prishtinë, në atë moshën 12 vjeqare, edhe kam arrit me marë këtu ku i shef, nështi rogë 10.000 euro në mujtë, shtu që kjo është ajo sakrifica që shpërblehet. Që shpërblehet. Kurse të sot dhe shof me vërtërsi, sepse i kanë gjitha kushtet. Kjo është ajo, dhe më thonë... Tani mbrojtës ka qenë? Kam qenë mbrojtës, po mbrojtës i majtë, që në mbrojtës... Kjo kanë dhe një jam njëftë si lejtarë që shënoj gole, ma dhe në disa ekipe ku kam lujtë, kam qenë gola shënu si ekipes, pavarësisht që kam qenë mbrojtës, por janë disa gola me vlerë që s'do t'i harroj asnëherë. Këto janë në Champions League, me Dritën, edhe me Besën e Kavojës. Me Besën e Kavojës nuk ka qenë Champions League, ka qenë Europa League, por kanë qenë gola e zakonisht me vlerë, ku goli me Dritën ka qenë nështë i 450.000 euro fitim, a e ndeshën që se kvalifikomi, mirën 450.000 euro. Po se ke marrë ti ato? Jo, e ka marrë klubi, po kemi marrë dhe ne. Kemi marrë dhe ne që kemi posë premje 15.000 euro për futbolist që se kaluat a e ndeshë. Edhe e di që golin e por kam shenu une, ne kam barazu, edhe është bo penalti për 2-1. Kush e hepë, dëmonë me dhonë penaltin. Edhe ka posë me gjujt një shoki imi, nuk e ka marrë për shkak për gjithësis, 500.000 euro, nuk e ka marrë penaltin. Emocionet. Emocionet, ka nuk e marrë. Unë edhe tash i dyti, meti duke shiku se qa është ka bëhë dhe kam kopë topin unë. E por që nuk për marrën e kam kopë topin unë. E moj menë që në këtë rast trajneri ka bërtit pak për shkak se janë do regla në sport, po, kur quët i pari me gjujt i dyti, po nuk e murë, nuk e që unë doshta me dollë mita. Po e por që s'pe marrën për gjithësin edhe mura topin, e bona golin 2-1 dhe ku kvalifikum tutje, dhe më unë ishte diçka që në rast kundër do ishte shumë e keqe për mu. Por në rast atë vendim që e mora u shpalla, si me thonë,
hero, e asoj ndeshje dhe kjo më ka bërë diçka që më mor vendimet e forta më mor mbi supe, si më thon. Pastaj goli i dytë është Pastaj goli i dytë është në Çipër, kundër një ekipi çipriot, ishim duke humb 1-0 edhe ato ishte vlera jashtëzakonisht e madhe, nëse kualifikohemi. Edhe ishim deri në minutën 90 duke humb 1-0, barazimi neve na kualifikonte. Edhe mboj me një top, e marë, pasoj të një sulmus, edhe jo që doshti me ma këthy mu sulmus i topin, doshti me u këthy vetë, po se që i rokun në pjesën e gjurit edhe mu këthy mu topi prapë. Edhe ishë një atë 20 metra, beson i rezull, i kam inqizimet, nuk e kisha me gjdo kusht me gjumë port. Po nga që ishë minutët e funit, nuk ishte ko ma, edhe e kam gjumë port, edhe ka shku mu, në cep, si thojnë ata në Shqipëni, mu në rakël, edhe kam bërë gol minutë 92, edhe ato jemi kvalifiku. Kështu që nga gjithë gollat që kam bërë, këto janë dy gollat që ti mbaj shumë mend.